Nuk kishim buton. Kjo më bëna. E të më të prasë më pak. Ja, ja, Edhe e lashtë, edhe një brazilian. O vaj matë më silli një gocë verë. Një gocë me emrin Vera. Ta ketë Vera emrin goca. Dhe të ketë lidhur në korrik në mes të verës. Qa bën, qa bën, si të është këtë fëmijë i lumtur. Dhe ketë se nëna. Mëse e kupton, jo. Po, pa, Mëse e kupton që... Tha. Tha. Flokët e tua sot? Pse jo? Serena Morgan. Vera këtu. Ore, o do lajmë, do lajmë, njëri do lajmë. Ore, i ngryja Kristi do vlla, po s'ta kam hapur unë. Se na do. A do të më hapësh? Nga kjo është te, përballë, kështu, na është kthyer kamera. Po të përqafoj pak se mos ndoshta Kristi. Po, është momenti. Tani është momenti. Tani është momenti për ta bërë. Tani është momenti për ta bërë. Kjo dhe pak kështu se e kemi me djalin. Ja, Me djalin në vask. Me djalin në vask. Kështu është si fëmijë i lumtur. I kam thënë dy majmunët e shtëpisë. Aha, mirë. Po vlla, mos shkakto shumë dallë se. Shikoni sa e bukur. Ka lundrime sot bari. Shikoni sa e bukur. Bukur që. Kjo ka punë të konsumoj deri në 2 tonë. Ja. Bëj i ndjetrën se na... Shijoje, shijoje, xhan se ne kemi punë. Po, xhan. Po hajde të dojnë një ua. Po, prandaj ti të lash, aty me të thënë llafe ty. Kush? Kush? Ju gjinë të dhe shijame? Jo, është për jashtë, nuk ka lidhje fare.